Rritja e çmimit të naftës ka prekur edhe sektorin e peshkimit. Shumë peshkatar nuk po përballojnë dot kostot dhe për këtë arsye nuk po dalin në det të hapur. Për kreun e sindikatës së peshkimit në Durrës, kriza ka filluar që prej nisjes së luftës në Ukrainë, ndërsa shqetësi mbetet edhe mungesa e burimeve njerëzore. Ai thot se edhe pse peshkatarët po e blejnë karburantin me çmimin ndërkombëtar të bursës, shumë nga kompanitë e hidrokarbureve në vend abuzojnë. Peshkimi me rritjen e çmimit të naftës në bursë peshqimi ka hyrë në një krizë mjaft thellë, sepse është lënda e parë në cilën funksionon kjo flotë. Që ka, domethënë kjo ka një kohë për 4 muaj që peshkimi ndodhet realisht në situatë masë vështirë, jo vetëm për këtë, por edhe në burimet njerëzore peshqimi po shkon një katastrofë vërtet, sepse janë edhe marinarët, edhe peshkatarët e huaj që po punojnë në paranie të peshqimit, të cilat kanë plotësuar një boshllëk i cili ishte hapur mjaft në kohë. Këto marinarë tani po kërkojnë vendin punën në vende të tjera sepse nuk kanë asnjë lloj interesi të punojnë me këtë çmim nafte që është sot në tregun tonë. Për këtë problematik, peshkatarët kanë folur dhe me Ministren e Financave dhe atë të bujësisë, ku janë dakordosuar që flota e peshkimit ta blejë karburantin me 40 lekë më pak. Është marrë vendim që të vetëm funksionim mas datës një korrik, besoj ose në 10 ditëshin e parë të korrikut maksimumi, do vetë në funksionim mbështetja ose skema cilën ne kemi paraqitur të jetë një mbështetje për 400 lekë për litër. Dhe është marrë garanci që kjo skemë do funksionojë. Durrësi ka flotën më të madhe të peshkimit në vend, duke numruar afro 200 anije në total. Kjo flotë furnizon të gjitha restorantet që gjende në bregdetin e Durrësit dhe Kavajës, kërkesë e cila arritet ndjeshëm në sezonin turistik.